Më shqetësoj 180 të vdekur nga aksidente për 6 muaj, se sa një makinë e thyer nga 6 turist hollandez. Nga 6 jo, nga që donë hollandez. Ndoni turist. Kemi gjëra më madhore. Në momentin që donë turist. Ne që kemi 2000 kesha të përputhur që kanë sot. Rini pak një soj të dyja, lutem. Bani jo, bani një duart një sezi që kështë parë. Ashtu. Olo, olo, mi bën një pamje të dyja se tani janë së dy pika ujti. Ervin Kurti. Rushe, si ka qenë në eksperienca jote me turizmin në Shqipëri? Do mos tjekin dje vetën ti. Ka qenë shumë mirë, që të duse. Po thjesht, në mënyra une këtu nuk e kam prit, se për shemull të qunat mu kanë ma gjatë, se e kam pa këtë, se prit nga fillimi që jam punë për putën, kam cekë që me qunat shkurt nuk i kam punë. Nga që jam më skurtër? Falë? Nga që jam më skurtër të qunat tu, apo? Jo, une nuk ka pas përvoj me qunat shkurtër. Opse u entuziasmojt nga bledmanja juve? Përvec gjatësit, qa pat ke bledi? Qar ju impresionoj, se ju pashë që në fidim që shkuat bënda të storin për emisioni? Njerëzit e gjatë kuptohen, a kuptohen? Energjia, që ta jep, e mora një energji super të mirë për ataj. Po ti se me Më falë, jemi duke u futur. Të dyja bashkë, jemi. Je, falë, je. Rushja pa rushja. E mi e vendos bledi aty. Po. Dijo, si. Anosh, duhet të ndishka. Mos pikë në turizmi, ja? Mos më dilë në turizmi. Ke turizmi të ori? Ori, ishte tatuaje e për jo, këtë i përgjënjë. Do të e thot, a e fi? Ishte ka të zinjire me uj. A, ishte me uj. Ishte 24 orë. Më nështë, rritë ke turizmi. Njajet e tila, në eve, në mësojnë se si ne duhet të silimi. Njajet e tila ishte fotoja e fit. Gjajt e tila si e që ndodhi me atë ndeshjen. Po edhe në jugë, në qësë të ti të shofës Efin, apo vajzët e bukaj dhe cila, ti nuk ishte do të në jetën reale në Tiran, ishte vetëm një sagam, normalisht do paguash më shumë në jugë, dhe tjetëra më nush është... Në pritë një diamant të studirë vinë, duhet të ndaloj se zbërë. Êshtë një diamant, ku t'i ratë një diamant. O, rushe, sose... Mra mua nga dora ishte e fustanit të rushës. Si kuptohet diamant Falervin, kërkoj njës. Manush, ajo që, me thënë drejtën, që alon pak në Shqipëri, është nivelli shërbimit. Dhe më dhënë, ne kemi vërtës resurse që i kemi dhe nga vetë natë. Dhe më thënë, tani po dika që qalon ka gjithë gjë, tani po dika që qalon gjithë gjë. Jo, tani po dika që po qalon gjithë gjë. Kam filluar të apërmisojnë pjesën në shërbimit. Se po indzirë një avash avash, ato që tha shumë filluar. Duke qënë se biznese ka qenë kërësish familjare, pra, në guzhin nga tuan të mami, duhet shërbente vlaj, dhe shërbente dhe veti i zhërbente.